Partitë politike, sindikatat, organizatat rinore dhe të gruas organizojnë në Prishtinë më 9 prill në orën 12 një protest kundër dhunës e terrorit shtetëror sërb me kërkesë për tërheqjen e forcave militare sërbe nga Kosova dhe për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Informacioni gazetarit Lek Mosolli. Protesta kundër dhunës e terrorit shtetëror sërb është thirrje që i drejtohet faktorit ndërkombëtar për të ndërhyrë urgjentisht për të ndërprerë terrorin e përgjakshëm sërb në Kosovë dhe për të shmang shpërthimin e një lufte e cila do të përfshinte jo vetëm rajonin e Ballkanit. Kjo proteste e organizuar nga gjitha partitë politike të Prishtinës, sindikatave, organizatave të rinisë dhe të gruas në Kosovë, do të mbahet në qendrën e Prishtinës në sheshin Nëna Tereza dhe do të fillojë në orën 12 dhe do të zgjas 30 minuta. Albaner haben in Pristina für die Unabhängigkeit des Kosovo demonstriert. Bei der Kundgebung war ein starkes Aufgebot der serbischen Sonderpolizei aufmarschiert, sie verlief aber ohne Zwischenfälle. Die Albaner forderten auch ein Ende des serbischen Polizeiterrors. Ein Dialog ist jedoch nicht in Sicht. Die Kosovo-Albaner weigerten sich bislang, ohne ausländische Beteiligung mit den Serben zu verhandeln. In zwei Wochen soll in Serbien über solch eine internationale Vermittlung per Volksbefragung entschieden werden. Aufgrund der Kampagne der staatlich gelenkten Medien wird aber mit einer klaren Ablehnung ausländischer Vermittler gerechnet. Radovan Karadžić ist des Versteckspiels müde. Laut der französischen Zeitung Le Monde soll er bereit sein, sich freiwillig dem internationalen Kriegsverbrechertribunal zu stellen. Der ehemalige Führer der bosnischen Serben ist, ebenso wie sein Militärchef Mladic, des Völkermords und mehrerer Verbrechen gegen die Menschlichkeit angeklagt.